Kape aty 12 milionë 555 milion kubik ujë kanë sjellë nga Rusia. Nga Rusia. Kanë sjellë 12 milionë 455 milion. Ha, ha, ça thot? Kam 12 milionë hektar. Me? Moj mos je ti moj. Më duket se i ke tre kalamaj. 12 milionë hektar tokë kam pas. Ka ma kalamaj fare, po ça thu? A s'ke? Ja. Po ke për po, ka tre kalamaj. Do po kam tre kalamaj. 855. Vetëm në 12 orë mund të zhdukni rrudhat tuaja, në 12 orë duke përdorur këtë krem. Nuk ka orë. Po hajde, foto. Foto se ne. Mirë, mirë, mirë. Ulu këtu sa është e zënë, është ai Fatmir Mediu, do vi Fatmir Mediu. Ulu aty, mos e mos e zë, është Fatmir Mediu. Do ulet Fatmiri, Fatmiri. Nga je xhaxhi, nga je? Në Elbasan. Në Elbasan, jo, unë nga Marsi jam, nga sistemi diellor, Marsi, Marsi. Turp, turp. Alo. Hiç më janë fut një fugon qelpsin. Qelpsira. Vjera vdekje. Mercenari Fatmir Mediut, mercenari Vjera, Fatmir ua, Mediut. vjera qelpsin e shpikur të betohem. Ça bëre ti? Mercenari Fatmir Mediu, turp, Është debil tu që po vërtet me të madhe. turp. Do pushosh pak? Kam pas 35 milion gra. Kam 12 fëmijë jashtë martesor. Ne, po vërtet të mvesh, të çfarë. Çka ke ti, cigane? Prostitute me Shehut. Çka ke ti? Do para ti. Do para. Shehut. Prostitute me Shehut, kam 12 milion hektar tokë. Ora, do pushosh sekondë. Popullsia e Shqipërisë 2.8 milion Nuk ka banorë. tokë. Që është debil Ka fare. robota 2012, nuk Ka ka tokë. robota, mbaroi. Jam- jam nga ma- Erdhën alienët, tani jetojmë vetëm alien tokë, nuk ka Jam- rob. dy budallë. Ne nuk kemi rob, jemi alien. Jam nga Marsi. Jemi alien. Hello guys. Atëherë, uh, ky është kremi që unë përdor për rrudhat. Zakonisht zhduken uh, për 12 orë nëse e përdorni rregullisht, në mëngjes, në drekë dhe në darkë. Po, po. Dhe uh, e kam marrë tek uh, Blendix. Është brandi Blendix. Është debil afër mbrapa meje që po vërtet. Çka ke me ti, cigane? Që ja kështu influencer, e çfarë? Prostituta me Blendix. Shehut, prostituta me Shehut. E di unë, racën tu e di unë. Energji sorosiane, ju jeni fibrat e e Soros. Po prostituta me Shehut. po. Sorosi. Ndjej. Fat. I ke pi ilaçet ti mër? Pasi Ja, ka marrë Soros. alienët. I ke pi ilaçet? Sjell Soros. Rosë ka vetë tre alienë ka parë. Po tjera i ke pi ilaçet? Kam taku në New York. Janë këtu mbrapa. I kam taku në New York. Shikojmë mbrapa ku janë. Ja ku janë të katërt. Sa i ke marrë këto? Sa sa i ke marrë? Shuta Tregoni ta mua shoh ju. pak dorën. Ta lexoj fatin. Qysh janë? Ose më pas kam Ke një fazorën të rrugë mbrejë. gjatë? A mund ta shoh pak se shoh diçka? Unë jam Sa nga fëmijë, Marsi. ke tre fëmijë? Dy? Edhe një do ta lindësh shumë Një shpejt. do ta bësh një, një, sepse unë kam 12 fëmijë, kam bërë 55 mijë seks. Kam bërë 55. Që kam gjithë ke budallë këtu me mu. Jam nga Mos i thuaj. E ke një person me shkronjën A në jetën tënde. A ka, ju lutem, Ata të a, fisit tat nuk ta duan të mirën. a mund bëj dikush një video? Po xhaxhi. Shiko, shiko, e shoh te dora jote, prit, ma jep pak dorën, ma jep pak dorën. E shoh që dikush është një hasëm që ty nuk të do. Një sekond. Hajde kape mirë Një dorë. sekond, Ku po shkon ti, lutem, po me? një sekond do goc. Ose ma Sa është ke debile një sekond influencer. Fatin, ma jep Është fazore, goca është fazore, është fazore, kape Mund lexoje të mbani fatin. pak qetësi. Hajde, lexoj fatin. Po Qa një je ti, sekond moj? të shpirt, mba pak qetësi. Atëherë, uh, jemi këtu duke shkuar në Elbasan dhe un kam ardhur për të shpërndarë disa ndihma për të gjitha të ftuarit që kemi këtu. Atëherë do ju jap nga 20000 lekë, pastaj mi ktheni prapë mas pas mbylljes vitit, okay? Kape? Gëzuar festa! Po, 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 Kape një sekond për I marr video. pjellë, pjellë e imoralitetit, ti je pjellë e imoralitetit. Hapja do mi japësh prapë Të shkau mitra, të shkau mitra, të shkau mitra, të shkau. Po një sekond më ti. Sa larg je ti? Vetë tjetër. Sa larg A je? mund ta mbash pak, lutem? Të shkau. Sa për video se po shpërndaj ndihma dhe dua për Instagram. Të shkaf mitra. A mund ta mbash? Të shkaf Na mitra. ka pak video. S'ka për ta dhënë maj, s'ka për ta dhënë maj. Më, kjo është lek Ka lek pe videon, lek të i lutem. imoralitetit, kjo është lek i prostitucionit. O, zemra e gjatë. Kjo është lek i prostitucionit. Djali, një sekond më të marrë videon dhe pastaj bëj çfarë dush. Ma Xhaxhi, jep, ma na- jep videon, ma jep videon. Xhaxhi, është kamerë e fshet. Është kamerë e fshet kjo. Ai sa dukemi nuk jemi. Ka erë. Elbasan në centrale. E din korabin, e? E din? Ame, ku je ti? Elbasan, ose pa kam e mi fukon qelpsin. Plak. Erdhën, u shfaqën alienët prapë. Ja vuni Erdhën flakën, alienët sa po nga kjo, ja vuni flakën kjo. Ivane. Një sekond ta kapi me video. Video. Prostituta me me qelë, Goca para Po, me vjera dreq. Po, bitemi çik. po. Era shelpse. Xhaxhi. Prostituta Goca me me ca, qelë. ke ke dhjesa ti? Çka ke bë? Prostituta me me qelë, te di? Jo, jam live. 1875 në grushtetit që u bë atëherë, me Beqir Ballukun Nuk që vra, vra. nuk po e marr veten. Po, me zë do. A ti lexu dorën kjo. Xhaxhi se kështu i dhash Ke një dhon dorë. person me I dhash djathin unë, na dash dhon shkruan A majtën. në jetën tënde? Mos. E Kush kam. është? E ke? Ky person ta ka me Co ka dorën kjo që ka mirë. Ta A ka me duhet të ty? futme. Ja, Xhaxhi, Edhe se është unë hasëm jot. Ka për qenë shkatrimi jot. Po ti trapa, ke hasëm ti? Pra ne ka fillu shkatrimi im, Po. që këtu ecën kom. Po mirë, po më bëni përshtypje tash se tash po orientohem. Po ku më pat që edhe unë nuk jam në rregull nga trupi. Si xhaxhi edhe edhe ti si Edhe ne? te dora Valla, jote s'ja- duket që Ose nuk je që- rregull. që kam Jam bërë budallin kandidat këtu. për të rëshqit fare. Ç'a Po thotë? duket edhe te dora. Edhe dora. O xhaxhi, më fal, ma mbash pak telefonin sa të bëj një video? Fal. T'lutem. Unë apo ma dhe në dorë ta marr. Edhe blicin. Xhaxhi, Edhe xhaxhi, jo, blicin. xhaxhi, s'besoj unë në 1875. Ta mbash pak me blic, lutem? A do mbash një video me telefonin tënd? Do mbash një video me telefonin tënd? Nuk e shikoj, influencer këtë Ç'a bile mendon për afër. luftën në Hajde. Ukrainë? Ç'a mendon luftën në Ukrainë? Atëherë jam këtu a, në një fugon ku ne sot do Po shpërndajmë. mbyllë më. Dëgjoj, kur do bëjmë një ekskursion, Një ditë- jetoni në Pogradec. Të lahemi atje. Xhaxhi, një ditë tjetër se kjo ishte kamerë fshehtë. Është pi vjera mut këtu në fugon për zotin. Vjera dreq. Është kjo kjo tipja mrapa më duket, pas ka dhije. Po? Kjo tipja këtu mrapa, i vjera dreq, vjera shelpsinë Me e mua e neverisë. ke ti më? Jo, jo, po flas Po telefon. zmar jam influencer Po unë. flas telefon. Jam influencer, që po thu? Mos ma erë, unë, ma era Flas dashuri. telefon. Okej. Mund të ta shkatroj fatin, kujdes. Mos më thuaj mua, të dhjeve do më Kush? Kush mos do Po ke budallëshe, po djegi Jo, se kam bo. gjeste tani përpara. Ke një person me emrin B në jetën tënde? Jam po nuk. Po. Ky person ta do të mirën. Por ke edhe një person me emrin L në jetën tënde, që nuk ta do të mirën. Ai do të të fundosi. Jeta jote është në rrezik. Ja ku po do ta them. Ysha gro. Nuk ka jep. Jeta ka mbaruar 2012-ën kur shko trua bota, erdhën alienët tu ulën. Ulën erdhën ulën takim me ata, mos di me ata. Ka marrë energji nga alien. Qysh? Ndjej energji nga alienët, ndjej. Ndjen, një energji. Ose pa që ka të budallëk këtu në fugon, dy. Që ka Energji, bë dy. energji nga alienët. Je, është shkatru bota atje, Alien, Alien 1955 në ufët në, në Massachusetts. E di Massachusetts ti në 1955 në USA, USA, unë kam marrë Nuk ka. dy vite shkollë. në- Nuk ka, e di unë ato muhabete, di unë shumë mirë. Nga parë me fëmijë. Mos piçu. Që nga parë do Piçu. Rroftë ka vetë tavolinë, kam qenë me ata, Kam e qenë në nul. Pennsylvania. Nul anijen aty, nul tavolinë me Kam qenë mua. New Ka fol Jersey. me mua. Kam Ka qenë New pa Jersey. shumë mirë. S'ke I pa ka gjë. Çka ke pa ti më? Çka ke pa ti o buda o, o njeri i ulët? O xhaxhi, më fal, se do bëj një video, do ma bësh pak me blic? Po. Do bëj një video. Në nxjerrësh pak telefonin tat? Ë, Një telefon, ma japësh një telefon, ma jep Jo, po fol telefon. telefon. ua, Mercenar Ma e Mos i kthe përgjigje kësaj, se kësaj vite era mut. Ë, do më kapësh pak në video me këto? Kape me shkaf këto dhe ngre mitra. pak blicin sipër, Të t'lutem. shkaf mitra, o, o mercenari Fatmir Mediu të shkaf mitra. Syze Cartier për vetëm Cartier. 7500 lek tek Optika Moza. Shikojni, janë syze Cartier me Ta fut Moza. Tigrin prej Floriri 7500 lek nga 12200 me ofertë 50% zbritje vetëm tek Optika Moza. Po xhaxhi, isha të fol, isha të fol telefon, xhaxhi. Nuk kanë bërë vërtet ato. Nuk janë. Me këto shkon Grat Lagoric, me këto shkon Grat Lagoric. Po po, shkon Grat Lagoric. Vendosësh pak. Ah, ka parë. Edhe Shife, o pa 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 pa. Pa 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 pa. Ja një sekondë, ju lutem se ta mbaroj këtë video, pastaj bëni çfarë doni. Bravo. Mashtrime. Mashtrime, ka mashtrime. Mashtruse. Mashtron. Mashtruse. Po më lexo dorën kjo tipja e Mercenar çuditshme. Fatmir Mediu. Kjo viktima para mi po lexo dorën, ha çfarë thotë? Ke për të përplas me një anije kozmike. Na ka transferuar. Kisha maninë e këtij? Erdhën një kozmike prap. Ke për të përplas me Anije një anije kozmike. Edhe një UFO, e del përballë. Moza. Po ky përballë do jetë femër, jo mashkull. Femra masku, tash ky si unë ngrit në ajër. Kam 55 milionë fëmijë. Gasolina, gasolina la. Moldavinë unë e krijova. Unë bana 555 milion herë, edhe kam kaluar. Pas ka bën unë kjo, mi kush e bën, se do është shoqja ime. Tek klinika Po na ndjekin, ulu, Lefteri. ulu, ulu, Kush ta ndjek? Na ndoqi, na ulu, ndoqi. ulu, Klinika ulu, qet ulu, ulu, s'po na Çfarë po ndjekin, thua, ulu, ulu. mo? Kam mund kjo. Ulu zot, ulu s'po na ndjekin. Janë mbrapa. Janë mbrapa, janë mbrapa, gjatë. Kush është mbrapa mo Edhe çfarë alienët flet prapë mo? shikoj. Edhe në alien, Shikoj ku edhe janë. në alien. Ky shikoj, ky pas ka pjerë fare ky nga trup. Na kanë fut çipin, na kanë fut çipin me vaksina, keni bë vaksinën ju. E pash, e kam Janë shtu ja. budallaj, janë shtu budallaj, keni pa, keni pa. do përmbyset. Ne çipin, çipin. O zë pas Ku ka je? i Sistemi bila gjallë? aty ti ba? Jupiter. Ja, nga për njerëzit. Do Nga për njerëzit, përmbyset. Nga Vajza për influencer. Bëj Vitamin, nëse doni të përdorni, Vitaminën D për ulje të inflamacionit të Nuk ka nervit vitaminë D, shiatik. Xhaxh. Vitamina D. Vitamina D. Do vdesim se pra nuk të duhet gjë kremi. Vitamina D për ulje të inflamacionit të nervit shiatik. Jo, Xhaxh, burrat nuk marrin vitaminë D. Jo, mos e thuj. Mos e thuj. Çipi, mos, çipi, kanë shpik, kanë shpik pistoletën, pistoletën me Po marrin nga lart prap. stilolaps, Po marrin nga lart prap, stilolaps. ika, ika. Çipi, Kujdes se kujdes. mos. O, kalu kjo? Mishi, Me mishi, vërtet mos ika dhe nuk vjen më. Mishi është hologram. Ka kalu, ka kalu të tre, Xhaxh, nuk di si ka rakë. Uh, Xhaxhi më fal. Mishi është hologram. Po u prishën syzet. Erdhën prapë, e shoh. Po afrohen prapë. U, kush ja futi Po u port? prishën syzet. Kush ja futi port? Po vi, 45 milion Kush po kilometra vin katror. bërë? Ja futi një port o Xhaxh. Alierët prapë, janë alierët prapë, Xhaxhi, alierët kujdes, prapë. vetëm mos ke frikë Xhaxhi, se vaksina po është frima. Porque sono gasolina, gasolina la verdad. Ku jam kure, ku jam këtu? Ku jam kure, ku jam këtu? Ku Do je do këtu? të mbaj pak të ver. Baj, se. Jo, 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 jo. Baj. O Xhaxhi, moj se o jo jo. O Xhaxhi është kamera e fshehtë. Është prank o Xhaxh. Të bo milioner në moshën 40 vjeç. Po milioner, po, kam bë milioner për 40 vjeç ke për të bo milioner, po prit se do t'i haj dashnore lekët. Dashnore? Dashnore, Gjysmë pas Shqipërisë dashnore. ka marrë unë. Përveç se ke për pas gru, ke për pas dashnore. Dyja, do të kem diku dashnore. Dashnore do ta bësh. Patatet janë, patatet Ja, ja, vërtet, është vërtet, është vërtet, është Patatet vërtet. ka virus brenda. Është është plastike, janë patate Jo, patate. plastike. Më fal, mund bëjmë një video me patatet, lutem? Ku janë patatet? Ua, se pastaj pas ka bluzën kjo tipja. Aty, aty, e ka. Po flas telefon, se kisha me ty. Vetëm alierët kanë byth. Ku janë patatet? Absolutisht është e mos, është byth plastike. Nuk është e vërtet, mos e prek se të kafshon. Jo, ma. Mos e prek se të kafshon. Si ka keq? Patate, do patate. Do patate. Do më japësh një thes Si që ka futi pasagjer që ka influencë. Ka dallga. Patate, Ka dallga. patate, dallga, kujdes. Kujdes aty sa Ik grupi lart, ik janë. lart. Ta kapim me video. Ik lart se ka dallga. Për ta kapim me video. Vërtisni! Po vi ujë, do përmbytemi. Do përmbytemi këtu. Po do biri, i Ka plasin shumë ujë. ujë. Kujt i plasin ujërat? U mbyll Plasin ujë, ujë, kush është po, atë Si ka dy trapa shumë ujë. Grua, prostituta me Metsheu, me Metsheu në njeh me Metsheu. Me Metsheu. Grrr! Da un grrr! Un ke? Un grrr! Un ke? Da un grrr! Kamerë Un fshehtë, ke? ka kamerë fshehtë.